5 protestues dhe aktivist pro-palestinez bllokuan të martën portin italian të Gjenovas, prej kupritit të nisej një dërgesë me armë për Izraelin. Që nga ora 6 e mëngjesit deri në orët e vona, grupet aktiviste të quajtur Giovanni Palestinezi, Palestina Libera e të tjerë protestuan duke u përpjekur të bllokojnë dërgesën. Kalimi i kamionëve që mbanin kontenierët me armë për të furnizuar ushtrinë izraelite u kritikua në masë nga protestuesit, pasi, si pas tyre, ky furnizim është një pikë tranziti për zhvillimin e masakrës së palestinezve. Derisa një centezm të shpenzohet për të dërguar armë në Izrael, ne do të jemi këtu për të protestuar. Prej këtu nisen luftrat, sepse është prej këtu që nisen armët e prodhuar nga kompani të armëve si Leonardo Maersk, dhe që më pas eksportohen nga portet duke mundësuar qeverive gjenocidare të kryejnë krimet e tyre. Siamo qua da Genova dalle 6 del mattino per bloccare il porto di Genova, ci siamo distribuiti su 3 varchi in modo da impedire il passaggio delle merci all'interno del porto. Questo perché insieme a un'assemblea pubblica cittadina abbiamo deciso che non stiamo dalla parte di Israele, un governo genocida che in questo momento ha la completa complicità degli altri stati occidentali, tra cui la stessa Italia, che continua a inviare armi a Israele e a comprarle. Ndërkohë, shteti italian është përballur me demonstrata të shumta përgjatë muajve të fundit për shkak të qëndrimit të mbajtur në luftën e Izraelit në Gaza. Që nga fillimi i agresionit ushtarak, Italia ka qenë një nga 3 furnizuesit kryesor të armëve për shtetin e Izraelit. Edhe pse pak muaj më parë zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm italian Antonio Tajani deklarojnë se nuk do të dërgojnë më armë në Itali, kontenierët e armëve vijojnë të nisen drejt Izraelit.